Kryetari i Kuvendit pasi shijoi dy javë më parë kanionet e Osumit, është kthyer sërish në vendlindjen e tij duke i treguar këtë herë bukuritë natyrore të Skraparit, ambasadorit në ikje të SBA-ve, Aleksandër Arvizu. Ndërsa mikpritësi Meta e njohu me bukuritë e rradha të kanioneve, ambasadori amerikan, megjithëse qëndroi edhe më gjatë se mandatin në Shqipëri, zbuloi se i vinte keq që nuk e kishte shijuar më parë këtë eksperiencë, edhe pse në fakt ishte dukur e llatarshme në të provuar. Falenderoj kryetarin e kuvendit dhe Federatën Shqiptare të Rafting. Pata një eksperiencë llatarshme. Këtu në Skrapar ne duhet të mendojmë për potencialin e vizitorëve, por duhet ta bëjmë këtë në një mënyrë të kujdesshme, në një model të qëndrueshëm zhvillimi, sepse gjëja më e rëndësishme është ruajtja e bukurisë, bukurisë natyrale që shohim, ndërkohë që e bëjmë të njohur për një pjesë tjetër të shqiptarëve, për pjesën tjetër të Europës dhe për pjesën tjetër të botës në fakt. Kështu që faleminderit shumë për këtë eksperiencë. Në udhëheqjen e mjeshtrit të Rafting, Zamos Patharam, në shoqërinë Ardi Xhebres, kryetari i kuvendit, e ka shoqëruar skutave të lumit plot të papritura të vendlidhjes së tij, duke ndihmuar kështu edhe në promovimin e këtij turizmi, që për nga lloji është më i veçantë, por edhe më i kërkuar në Shqipëri, për të faktit se ata që e provojnë duhet të kenë zemër të fortë. Meta dhe Arvizu treguan këtë herë se guximi në aventurë është po aq sa edhe në politikë e diplomacisë.